Fat keqësi është kjo, mirë po, ne nuk do të thotë kjo se ne duhet të qëmë dorë nga qeveria Kosovës dhe Serbis e Shqipëris që mos në ndimojnë. Për kundra zi, pa marë parasysh këtyre, pa e them, qeveria e Shqipëris nuk ka bërë në aspektin financiar asgjë për Kosovën, për luginën e Preshevës. Ka bë për Graçanisën dhe e thadhe Spahiu mirë që ka bë. Por një gjatë të tillë produci to. Ndaj Graçanisës nuk ka pas kur fare obligimi qeveria e Shqipërisë. Andaj Preshevës ka obligim kushtetues. Ju kur po thoni ndaj Preshevës nuk ka dhënë asnjë obligim, asnjë obligim s'ka kry. Është kjo a vlen kjo edhe për komunën e Bujanocës dhe Medveçës, a vetëm për Preshevën që s'kan dhënë asnjë qendar. Ne po mendojmë për faktor për shqiptar login edhe për atë edhe Bujanocë edhe Medveç. Domethënë nuk ka ndihmë financiare nga shteti shqiptar. Nuk ka pasur, a do të ketë është çështje që hipotetike që mund ta shohim. Unë besoj se do të ndryshoj pa kjo politikë, do të ndryshoj si nga qeveria e Kosovës, si nga qeveria e Shqipërisë, sepse tash janë vendisuse në çfarë gjendje janë shqiptarët e Lugidës Preshevës. Pra, ndihma duhet, edhe ndihma politike, edhe morale, po edhe financiare.